Gruya, from Buddhist. First walk in Namasi Fall, and the Lord Namasi Fall. Po. Do me thonë, për shembol, ty si mashkull, si bur, si musliman, e falë namazin se e bëzitjatin, atë pranohet namazin. Pranohet namazin, mirë po, dënohet për se ke dhonë zitjatin. Edhe gruaja, Allahu e shpërblen për veprën që e ka bo, dhe dënon për veprën që nuk e ka bo. Shembol, shëmija, nuk e në banë, dënohet. Allahu e dinë. A e dënonë, ndoshtë ja falë zotin, në që fështë e pëndohet, mirë për namazin nuk ka të boje me hijabin. Dëmë thonë, janë di që është tje që kanë dalim. Mirë për, kur të falësh, a du ishë më mbolua e të shka tjetëra. Gruja, kur të falë, du pa tjetër më mbolu, kur delë para zotin. Se pa hijab, nuk e ka namazin ka bolë. Kjo po, ama namazin me hijabin janë di që është tje që nuk kanë bëjnë njëra ndër me tjetër. Në që fështë muslimani sa ma shumë vej e protekcion vend, është ma mirë.